Mbreti Charles thuhet se i ka thënë princit Harry që të mos marrë gruan e tij Meghan Markle me vete në kalam balmoral pasi antarët e tjerë të familjes mbretërore nxituan për t'i dhënë lamtumirë mbretëreshës Elisabet II, sipas mediave britanike. Ishte fat për Harryn dhe Meghan që ishin në Britani kur gjyshja e princit vdiq, duke shmangur kështu një udhëtim të vështirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ndërsa pallati shqetësohej për mbretëreshën, Harry dhe gruaja e tij bën bujë në prapasken duke njoftuar se do t'u dhëtonin në balmoral. Sipas The Sun, Harry ishte në Frogmore Cottage, ku mori një telefonat nga babai i tij duke i kërkuar që të mos sillte Meghan. Charles i tha Harryt se nuk ishte e drejtë apo e përshtatshme që Meghan të ishte në balmoral në një kohë kaq të trishtuar, tha një burim. Ju theksua se edhe gruaja e William nuk do të shkonte dhe se vetëm antarët më të afërt të familjes duhet të ishin të pranishëm. Charles e bëri shumë të qartë se Meghan nuk do të ishte e mirëpritur.